Unë jam Zoti kohës së duhur, Biri im i dashur. Kohët e vështira ndërtojnë dhe forcojnë besimin tënd, sepse ato të mësojnë si të mbështetesh tek Unë. Të kam premtuar që kurrë nuk të të braktis, as të të lë të dështosh, pavarësisht nga situata. Ndonjëherë ke probleme të forta në jetën tënde, duken sikur nuk zgjidhen, edhe pse lutesh shumë, por mos harro. Unë jam Zoti kohës së duhur. E di saktësisht kur dhe si të takohem me ty. E ke vëresa e ke qenë tek vendi i duhur, në kohën e duhur, për të dëgjuar një mesazh të caktuar dhe hiri im ka zbritur me zbulese këty. Këto gjëra nuk janë rastësi, ato janë prova të mënyrës më të lartë me të cilën unë planifikoj hollësitë e jetës sate. Unë dua që të të heqë dhe të siguroj, por ti nuk më dëgjon gjithmonë. Unë të jap një urdhër të thjeshtë dhe ti disa herë për veten. Biri im, a je në gjendje të dëgjosh zërin tim? A mendon se unë do ta bëj të vështirë të më dëgjosh? Dhe për më tepër, pse duhet ta bëj? Unë di si të flas me ty dhe po të mësoj të dëgjosh zërin tim. Nëse më dëgjon, atëherë dhe besimi i do të rritet. Shumë herë të kam folur, por ti nuk e ke dëgjuar ato që të kam thënë. Megjithatë, më vonë ke menduar, do të ketë qenë fryma e shenjtë. Dua të kuptosh, biri im, që ti e dëgjon zërin tim. Unë nuk mundoj askënd, ashtu si bën armiku. Mundimi që njeriu vuan nuk vjen kurrë prej meje. Unë i flas zemrës sate butësisht, ndërsa armiku vërtet e përpiqet ta thithë zërin tim. Ti nuk duhet ta dëgjosh të bërtiturat e tij. Dëgjoj mua, dëgjoj zërin tim. Besom, unë jam besnik i vetes, jam besnik fjalës sime, jam besnik qaku të birit tim. Të jem besnik edhe ty, biri im i dashur. Sa më shumë të më besosh, aq më shumë do ta provosh besnikërinë time. Sa më shumë të më besosh, aq më shumë do ta shohësh përmbushjen e fjalës sime në jetën tënde. Sa më shumë të besosh te kryqi, aq më shumë do të jesh i lirë nga mëkati, turpi, sëmundja, frika dhe dëshpërimi. Dështimi. Prania frymës sime tek ty është garanci që unë do të jap diçka që të kam premtuar. Vula e shpirtit të shenjtë mbi ty tregon që unë tashmë të kam sjellur dhe dua të ta afroj tek vetja. Sa më shumë të besosh tek dashuria që kam për ty, aq më shumë do të shijosh jetën tënde dhe do të njohësh fitoren në çdo situatë. Të kam premtuar që punën që kam filluar në jetën tënde do ta përfundoj, nuk do ta lë. Ti je krijuar për të ardhur në qiell tek Unë. Gëzohu, gëzohu, gëzohu.